Jemi rikthyer këtu në studio të dashur miq pas spoteve publicitare, tashmë do të vijoj me dy recetat tona dhe me Eris Kondakshimin i cili do të jetë shefi për ditën e sotme. Eri, mirëmëngjes Eri, përshëndetje. Mirë se gjetëm. Bëjte pak në fakt, por ja vleti e gjitha sepse bëm të lumtur sot një zonjë të lumtur edhe një zotëri. Sa mirë sot kemi qenë kështu 50-50 në dhëmjen e kënaqësisë edhe për femrat edhe për meshkujt. Të shohim nëse do të jetë një fituese femër apo një mashkull në përgjigjen që do t'jap tani për pyetjen tënde. Pyetja është shumë e bukur, por duhet të jeni prindë që ta gjeni shumë shpejt për gjithë ata prindë që kanë fëmijë ose kanë pasur fëmijë dhe kanë pak eksperiencë sidomos me pjesën e dhëmbëve. Jam i bindur që do të jetë shumë e thjeshtë. Me pyetjen ju prezanton Stella. Sa dhëmb kanë fëmijët deri në moshën 6 vjeçare? Me lemsë ose me lemsë? Si gjithmonë jo, nuk mund ta japësh ti përgjigjen. Kjo çanta nuk mund të bëhet e jotja. Dhe sa bukur, pyetja lidhet edhe me dhuratën, është sërish një linjë parfumi dhe jo vetëm për fëmijë me personazhet e dashur, vizatimor, me Minnie Mouse. Ashtu, dhe sigurisht vazhdojnë edhe produktet femërore, Flori. Vazhdojnë, pra për gjithë ato që janë... Do kënaqen. Për gjithë ato që janë nëna, kam përshtypjen se ti bëj shumë punë kjo çanta me plot me dhurata, e cila vjen her pas here në emisionin tonë, vjen her pas here, vjen çdo ditë, dhe jam i bindur që do lumturoj fëmijët tuaj bashkë me gruan, zonjën, bashortën, çfarëdo që të keni në shtëpi apo nënën. Megjithatë, vazhdoni dërgoni mesazhe në numrat e poshtënuar të ekranit nga Shqipëria dhe Kosova. Dhe sigurisht do të ne do t'ju abdytojmë her pas here duke ja u kujtuar sërish pyetjen. Kthehemi tani tek Erisi. Eris, dy receta shumë të mira për thënë të vërtetën, edhe pak nga kjo kuzhina moderne që jemi mësuar të konsumojmë. Sidomos kjo e para që ishte me sheg, më duket me oriz të zi. Është një recetë e jotja apo me sheg ishte sallata iceberg me sheg, por e kishim me dardh receta e parë. Po. Me dardh në orizin e zi. Tani, pse ke zgjedhur orizin e zi? Patjetër duhet që të jetë orizi i zi për të qenë kjo recetë. Mund bëhet me oriz të bardh? Po, mund bëhet me oriz të bardh. Mund të shtoj perime. Po ka të veçanta, besoj, orizi i zi. Është diçka ndryshe edhe në shije. Orizi i bardh quhet basmati. Një me çdo lloj orizi të bardh. Ne kemi zgjedhur orizin e zi. Shumë mirë që e ke zgjedhur. Çfarë produkte do të na duhen për këtë recetë? Përveç orizit të zi. Tani na duhet pula, dardha dhe salca teriyaki. Çfarë salca? Teriyaki. Teriyaki. Ah, po. Kjo është kripur. Është bukur shumë. Mirë, fillojmë me përgatitjen? Po. Me çfarë do ta fillojmë? Filetën e pulës. Filetën e pulës, se orizin e kemi vëmë. E kemi para zier, sepse ndryshe do donte shumë kohë. Për fituar kohë. Ky është orizi dhe është si fara, domethënë, shumë i shishëm për të thënë vërtetën dhe ka shumë vlerë ushqyese. Provoj një herë atë lugën, ha? Apo nuk ka? Ka madhe, jo, jo, e di si. Ky vjen si grur. Është shumë i mirë. Ha një herë. Ha? Fix. Më kujton dikur që aja ashure, sepse kam pasur shumë. Po, pra. Më kishte pjesë të dietës sime. Edhe pse kur e sheh kështu me sy të lirë, tingëllon çuditshëm, orizi i zi, jemi mësuar me orizin tradicional, por jo rastësisht na mundohemi që në emision në shtëpinë tonë, përveç se t'ju sugjerojmë recetat veçanta, por edhe me ingredient jo të zakonshëm. Orizi i zi, i njohur ndryshe si orizi i ndaluar, është një dritë i lashtë me vlerë shëndetësore befasuese, madje më të larmishme se gjitha varietetet e tjera të orizit. Orizi i zi përmban sasinë më të lartë antioksidantëve, proteinave dhe fibrës dietike në krahasi me orizat e tjerë. Por është edhe një burim i mirë i hekurit, një mineral i vështirë për të përftuar nga ata që zgjedhin vetëm dritrat dhe bishtajoret për të marrë proteinat e nevojshme. Pra, burim hekuri fantastik. Duhet konsumuar nëse asnjëherë në shtëpinë tuaj nuk është gatuar orizi i zi, sot ne ja u kemi sjellë në vëmendje dhe jo rastësisht. Është një nga ato produkte që ka vlera. Jemi tek gjoksi pulës, ke prerë një copë dhe me sapan sherisë ke prerë me krip. Me piper, me krip. Me piper, me krip. Do të kalojmë pak me vaj në tigan. A, do të kalosh në tigan. Bukur të të ndimoj unë. Ndezim sobën. Pa. Madi, unë duha thëmë diçka për orizin e zi. Pra, nuk është një produkt që duhet konsumuar një herë apo dy herë, sa më shpesht jetë mundur, sepse aq i mirë sa për mira vjet me radhë, elita kineze ruante ekskluzivitetin e konsumimit të këtij drithëri magjik. Kështu që në këtë rast, ai konsiderohet një produkt i vlefshëm, që përgjithsisht është përdorur nga të pasurit, nga fisnikët dhe të kamurit. S'kan fajse, është pak i shtrenjtë. Është pak i shtrenjtë, po njëherë në javë njeriu, megjithatë, në qoftë kush ka mundësi për ta bler dhe për ta pasur në tavolinat e tyre, do t'i bënte një nder shumë të madh organizmit, shëndetit për gjithë ato vlera ushqyese që përfitojmë duke konsumuar orizin e zi. Është pak i shtrenjtë, por mund ta blim duke u sforcuar. Ndërkohë kemi vendosur vajin apo jo në tigan Eris. Do kalojmë pak filetën. Kështu siç e kemi pa prerë? Po, sa të marrë pak ngjyrë do e fusim në furrë.
A, dhe fusim në furr. Po, dhe përgatisim. Ore, nuk është pa gjë kjo. Flori i vogël është, po vlerën e ka shumë madhe. Edhe Erisi kështu është, është shumë i talentuar. Kur ke nisur të gatuash? Se zakonisht ju brez zëri nuk para se keni ndonjë lidhje me kuzhinën. Ti si e gjendur te kuzhina? Dhe unë s'kam pasur lidhje, po e kam pas me qef me. Aha. Dhe ju fute kësaj rrugë. Kam 4 vjet e pak që punoj. Të pëlqen tani si profesion? Po, po. Tani akoma më shumë më pëlqen. Nuk do heqësh dorë. Jo. Ja vlen kështu si profesion, do të thënë është një profesion që cilë dhe të ardhura, me thënë të drejtë. Po, mirë është, po me këtë orarit i kemi shumë keqë. Orarit, ja, të? Beqare, a, të njerë i shajnë të halë, pse rinë i derivon një mbaj në punë, a? Po. Të shfrytëzon shefi? Jo, nuk e shfrytëzon, po na vjen klienti që e kemi për herë, dhe tani... Po, në nështë klienti, të respektosh. S'ke faj ti, faj, dhe më thënë, asun s'kam faj, se dhe unë dikur kam punuar kamarier, dhe isha i detyruar të rria deri në tavolinën e fundit dhe ishe do pinte një kafe në restoran, do ta priste se s'kishe ç'bëje. Nuk mund t'i thuash kur klientit që ne do ta mbyllim, sepse mërziten. Klienti është mbreti, Flori, ku ke një biznes, kur që na paguan. Patjetër, patjetër. Megjithatë, ka shumë informacione sot për sa i përket produkteve që po gatuajmë. Pulën kemi folur shpesh herë, madje për gjoksin e pulës, sidomos si preferohet shumë të konsumohet, sidomos nga ata që merren shumë me sport, që ngrejnë pesha të rënda. Është pjesa më e shëndetshme apo jo? Pjesa më e shëndetshme dhe unë do t'ju sugjeroj të gjithëve atyre që s'bëjnë sport, se s'ka asgjë të keq që tash mishin e pulës pa pasur nevojë që ta shpenzosh gjithën atë. Vajin, më duket se e kemi gati, unë fillova të ndjej aromën. Po, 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 po. Mishi i bardhë i pulës ka mjaft vlerë ushqyese të dashur miq, të cilat uljen rrezikun ndaj kancerit, kjo fal niacinës si mërbane, e cila gjendet më shumë se 60% vetëm në gjysmën e gjoksit të pulës. Pra, në këtë masë që ne kemi prerë sot, në gjysmën e gjoksit të pulës, gjendet pothuajse më shumë se 60% e niacinës. Kështu që kemi të sigurt që vlen, edhe kemi marrë të gjitha benefitet. Imagjino bashkangjitur edhe me orizin e zi, imagjinoni se çfarë ushqimi me sa më shumë vlera. Por jo vetëm, nuk janë vetëm këto të dyja, është edhe dardha, ju do thoni çdo dardha në këtë gatim për shembull. Po çyn qeni, çyn shkopi, hyn. Në këtë rast, po besoj është ajo shija më e veçantë. Dardha sjell atë shije më të veçantë, në rastin konkret nëse po flasim për një gatim me shumë vlera, dardha patjetër është një frutë që mbar vlerat e saj. Natyrisht është një burim shumë i madh, vitaminash, kriprash, minerale dhe ajo çka është e veçantë është se dardha nuk përmban substanca që shkaktojnë alergji për të gjithë ju që keni probleme të kësaj natyre. Prandaj rekomandohet si ushqim për foshnjë dhe për personat alergjik. Nëse tek fëmijët e vegjël ne mundohemi ti testojmë para praktikisht ushqimet, nëse krijojnë ndonjë lloj reakcioni, dardhën jepeni me siguri maksimale sepse nuk krijon as edhe një lloj problemi shëndetësor. Por mua dardha Stella nuk e di apo jo, se s'kemi pasur kaq shumë kohë të njihemi me një tjetrin dhe të flasim. Dardha është produkti, fruti më i dashur, më i bukur, më që e shijoj më së shumti. Më duket një frut i cili është shumë paqësor. Nëse frutat e tjera për shembull kanë edhe qoftë edhe nga forma, duken pak si të çuditshëm, dardha më duket kështu. Po të duket paqësor, pra se e ka vishë të mbrapa. Ah, ka vishë të mbrapa. Dardha, nuk është kështu si të duket, pra. Është ndryshe situata. Në fakt dardha është shumë e njohur për vetit e saj zbutëse dhe qetësuese, sidomos kundër djegjeve të stomakut. Keni urt juve, ju djegë stomaku. Ndoshta nuk e dini në pjesa më e madhe këtë gjë. Konsumoni një kokër dardh dhe në mënyrë të menjëhershme do t'ju ikin problemet me kolitin, me gastritin dhe problemet pra që lidhen me zorrën e trashë. E shikonte që se hak po dardhën. Jo, jo, ti të pëlqente kështu nga pamja, apo tani kuptove që të bëj mirë edhe për organizmin, prandaj je kështu, domethënë ai funksion normal. Ka sheqer, domethënë të heq gjithë atë dëshirën e sikletet. Jo, të heq gjithë atë dëshirën që ke për të ngrënë në ëmbëlsira, mund ta shuash me një kokër dardh dhe ke mbaruar. A thua? Më beso. Themi tek pula kemi pothuajse të tiganisur, të kapur disur, të skuqur dhe tashmë do ta vendosim në tavë për ta vendosur në furr. Bravo Eris. Po ja edhe zot vajnë. Mos ta çojmë dëm, se duhet gjatë procesit të pjekjes. Ja, duhet pulës. Bukur. Ashtu do ta vendosësh të thatë. Okej. Po. Mirë, ndërkohë, megjithëse që ne folëm për dardhë, unë nuk besoj se i duhen. Po nuk i duhen të treja dardhët. Po. Për ta parë edhe kamera mirë, domethënë mund të vendosësh. Për ta parë edhe kamera mirë se sa e bukur është dardha, mund ta presim një copë tela kështu. Mhm. Dhe mund ta shijojmë. Si shijohet dardha, Flori? Se nuk e di. Ja, ka shohet kështu. Ha? Kaq thjesht. Me një kafshat dhe merrni me njëra të vlerat për cilat unë po ju flisja për sa i përket dardhës. Dhe në fakt,
luaj një rol shumë të rëndësishëm në ulljen e kolesterinës në gjak, ju që keni një problem të kësaj natyre. Vetit e saj diuretike ndimojnë në jashtëqitjen e shpejtë të toksinave nga organizmi, duke rritur dhe prodhimin e acidit urik, që ka ndimon të personat që kanë artrit urik, pra ndimon edhe në përmirësimin e problemeve shëndetësore. Të vërtetë. Ja, e vendosëm edhe dardhën në furrë. Çdo bëjmë të dardhën. Dardhën. Pulën, gjoksin e pulës sa kemi vendosur në furrë. Çdo bëjmë edhe tani? Tani do nisim një sallatë. Okay. Bravo. Shkëm tek icebergu i dashur. Si nuk ma gjeti mua ice baby to call. To call. Ej, unë mundova ta ndihmoj, po nuk. Po si është pjesa tjetër e këngës? Mos e ngatrova. Si është pjesa tjetër? Pasi pjesa tjetër e këngës është tan. Edhe janë disa këto zë ice beat. Po e ngatrova si thash Michael Jackson, nuk e di kush e këndon këtë këngë. Da ka hapur repertorin e Michael Jackson. Jam do të jetë një labush në një nga këto vitet 90, 90s. Jam i sigurt që mund të jetë labushët. Çna kujtove labushët, ti kishe marruar. Ja ku jemi te icebergu, rikthehemi pas herë edhe recetës, se ndërkohë Erisi është i heshtur, por është nga ata që bën zhurmë me punën e tij dhe jo me fjalë të shumta, apo jo? Kemi shëruar sallatën iceberg, ndërkohë shoh që shtem edhe pak radikë. Edhe pak radikë për të krijuar edhe këto koloritat e nevojshme brenda një sallate. Kam përshtypjen që Erisi u mërzit që nga momenti që bëri gafën që tha punoj me orë të gjata. Harrove që je live të shef dhe shefi, kush e di kush shkon mendi tani që. Po e pse realitetin po thot tani, nuk është se ky e kishte për profesionin, jo se tek puna aktuale e mbajnë me orë të gjata, apo jo. Shefat mos ta ankohen se e fillojnë punën në orën 12 drekës. E marrin me një. Mëngjes. Po, është e vërtetë apo jo? Po, sepse punojnë deri në natë. Po, normalisht. Po deri në një edhe po mos isha në punë, nuk do rria me shokun në lagje, duke pirë ndonjë kafe. Gjumë do flie, si do që të jetë. Kur po është të bësh turp, puna është nder. Po. Dhe mirë. Kështu që të bëhemi pak serioz, jemi duke përgatitur sallatën, sallatën me iceberg, me shek, me çfarë dietën tjetër, radikjo kërpudha. Po. Shumë e mirë kjo sallata. Një nga ato sallatat që të bën mirë për organizmin, por besoj ka dhe një shije të veçantë, shoqë që po ja hedh që tani vaj në ulirit, ë? Nuk është se po pret ta hedhësh në fund. Pak tani sa të marinojmë. Po ndërkohë që ti e marinon, unë do të jap disa informacione për icebergun. Ne kemi pasur disa herë të trajtuar të temën e emisionin ton sallatën iceberg, e cila është një burim i mirë fibre, kaliumi, kalciumi, vitamine A, vitamine C dhe hekuri. Ajo përmban pak kalori, fal nivelin të lartë të ujit, pra ka shumë ujë dhe ka shumë pak kalori që mund t'ju ndihmojë në rënien në peshë. Gjethet e gjërat dhe të trasha përmbajnë më shumë ujë se çdo barishte tjetër. Pra që nga nona e ujit icebergu. Duhet jetë në krye të barishteve. Për sa i përket konsumimit, aq më tepër që të jep shansin të bësh edhe kombinime të ndryshme si në rastin konkret që e kemi bërë iceberg, radikjo apo jo dhe rukola? Dhe rukola. Edhe rukola. Pra është ky kombinimi, por bëhemi gati për kërpurdhën, ta bëjmë gati dhe unë ndërkohë dua të them diçka për shekën, që është mrekullia vet. Ja, ndërkohë që ti thua për shekën. Me të drejtë. Do të testosh shekën tani jashtë, po ja po ja është mirë. Do të klasën vitaminat me njëra tjetrën, ka thënë doktori që nuk bën mirë. Nuk e përballon dot. Sheka është një ndër frutat në fakt më të rrallë në tokë për nga vlerat që ka, për sa i përket shëndetit, është fruti shërues, kështu është quajtur, i pasur me antioksidantë, gjithmonë vlerësuar si simbol i shëndetit. Dhe në fakt shumë studime janë bërë për shekën, të cilat në fund kanë vërtetuar që bëhet fjalë për një nga frutet më shëruese në botë për shkak të ndikimit të dobishëm si në sistemin kardiovaskular, nervor, por edhe për sa i përket kockave, eshtrave të trupit. Sheka ju ndihmon t'i keni në formën më të mirë të mundshme. Gjithashtu, është e mbushur me vitamin C, pa të cilën ne nuk jetojmë dot dhe trupi ka një nevojë të përhershme, si dhe konsiderohet mjekim i shkëlqyeshëm kundër proceseve inflamatore dhe zhburim i shkëlqyer i vitaminës B5, kaliumit, fenoleve natyrale, por gjithashtu edhe për një imunitet të fuqishëm. Jemi në një periudhë virozash ne. Po, po, i fut një shek. Sa më shumë shek. Dhe është e bukur që përdoret në të gjitha format e saj, përveç kokrave i përdoren edhe farat i mund të bëhen çajra të ndryshme, por edhe lëkura, kështu që përdoret si nga ana duke përdorur si ushqim, por edhe për pjesën estetike, duke bërë këto maskat të ndryshme, të cilat mund t'i flasim në një emision tjetër. Radikjo, do thua ti çfarë vlera ka? Nëse ke ndonjë gjë për të thënë, s'po. Ja, ja, ja. Jo, okay. E ka për punën vet, ka për dardhën, imat, ka për edhe kërpurdha, të cilat janë duke pritur për t'u bashkuar me se pjesën tjetër. Kemi shumë informacione sot edhe ndaj po radikjo përdoret në këtë përdoret, thotë sepse ka vlera shumë të mira ushqyese dhe është e varfër në kalori, burimi vitaminave A, B1, B2.
të mos e nënvlerësojmë dhe praninë e kriprave minerale, kaliumit, fosforit dhe kalciumit. Është një burim i shkëlqyer i fibrave bimore si të gjitha bimët me gjethe. Në klapa flori këtë mos e lezo. A po. Bukur. Vazhdojmë përzim. Po e kemi përzim. Cili është radhës? Tani do të shoqërojmë në pjatë. A mbaroi sallata ka gjithë? Domethën shega I vendosëm gjithë në fund. Hidhen mbrapa. Bukur shumë. Do duhet një pjatë e madhe, një tas. Një pjatë i gjatë? Një pjatë e vogël. Zgjidhe vetë, zgjidhe vetë. Zgjidhe vetë, ti e di më mirë se të gjithë ne dhe unë mezi po pres të provoj të orizin, të provoj si do ta montoj. Ti e duke shuar oriz të zi me dardh për momentin. Të dyja bash. Një lugë oriz, një kafshat dardh. Një kombinim. Një kombinim perfekt. Po të lidhen mirë me njëra tjetrën. Orizi është kështu si pa karakteristikë. Më pëlqen që këtë hapësirën e kuzhinës nuk e çon dëm vetëm duke folur, por edhe shijon. Ka thënë ata të shtëpisë se është gjë që ke filluar punë atje. Shpëtuam pa të gatuar mëngjesin. Se nuk ha më. Kështu që është mirë të na ndihni edhe për sugjerimet që ne u japim për sa i përket informacioneve pse duhet të konsumoni këto gatime. Ndërkohë Risi ka bërë gati sallatën që ka filluar tani ta montoj, ta zbukuroj. Kërpudha hidhet kështu sipër, ë? Po, hajde ashtu sa të kërpudha më. Si sa? Unë kam marrë gjithmonë të gatuar. Pra ja, mos ofre një gjë të re. Ashtu ë, çfarë lloj kërpudhe duhet të jetë kjo kështu? Kjo është champignon. Champignon. Domethënë është një lloj kërpudhe që mund të ha edhe të gjallë. Po, bukur shumë. Po tani kokrat e shegës me siguri, vaj. Ja ku e kemi sheg. Dëgjoj, do t'i hidhen këto të tjera sipër dhe kërpurdha pastaj fillon me shijen e njëjtë me sallatën. Ta shohim. Ndërkohë do të ta nxjerr pulën se mos të digjet. Po do na ndihmon shumë. Patjetër më. Unë kam ndihmuar botën s'po të ndihmoj. Se mos na fahet fare ky gjoks si pulës. Ja dhe shega. Eri se kemë merak ti bësh të bukura pjatat përveç se të shishme, kuptohet. Pra merresh shumë me këtë pjesën e zbukurimit? Po, edhe merrem. Pa jam qarë pullën. Êshtë gati. Më të në furë e ime ta ka qarë. Êshtë bërë shumë mirë. Salatën e kemi gati? Pra, di shtenë edhe pak vaj. E, do t'jedhë edhe pak vaj, sepse i hollën vetëm fillim për ta marinuar. A, dhe... sa e bukur që nga bërë. Dhe uroj t'jetë po ka që shishme sa duket në sy. Ja, salata. A e marim, e vendosim për të kryoj ma pësirë, ja, e vendosim këtu. Ta i do kullojmë të orizin e zi. Po, pa tjetër ta kullosh, ja do të nimoj stela me një ja, kullojke. Ja, ka kullojsa. Nërko të dashërmi që më profitoj nga rasit, ju kujtoj edhe njërë përsa i përket pyetjes për ditën e sot me. Sa dhëm ka një fëmijë deri në moshën në 6 vjeçare? Ti di sa dhëm ka? Mos e thuaj edhe për e ditën. Mos u emocionoj. Ngrije pa kokën, sa mund të ketë? 32 për shumë? Ja, 32 kemi kur rritim. Në fakt, duke si një pyetje e thjesht, por për një dhëmb mund të bëhet diferenca në rastin konkret, kështu që është mirë të tentoni herë pas here dhe të na sillni alternativat e sakta për gjithë që dërgoni mesazhe nga Shqipëria, por edhe nga Kosova. Shpeshherë kemi fitues nga Kosova dhe vërtet ju përshëndesim dhe ju falenderojmë që na ndihni, por edhe që luani. Kështu që kjo çantë sot meritohet të merret si çdo ditë tjetër për faktin që ka produkte shumë të mira kozmetike që ne femrave na bëjnë shumë punë, por shpeshherë gati për ditë po mendohet edhe për fëmijët, për t'i kënaqur me produkteve dhe çanta. Ai parfumi ishte një dashuri me Minnie Mouse, jam përshtypjen që çdo fëmijë do të lindë mend kur të t'ja dhuronin, sepse personazhet me kukulla gjithmonë janë një dashuri më vete. Gjithmonë me bie ka pasur fiksim Minin. Dhe vazhdon ta ket. Unë sot duhet ta lejoja, Flori ta dërgoj atë mesazh. Po ta dërgoj, se unë e di përgjigjen. E di të përgjigjen. 255666. Po nuk e di përgjigjen mirë. Se ma the një përgjigje që parë nuk ishte saktë. Jam i Google. How to teeth as a child. Bukur, një duhet të dini në fakt edhe si të klikoni. Ja, bëra shaka se dita them, po duhet të dini se si të klikoni ndonjëherë sepse informacioni aty është, mjafton të klikoni në mënyrën e dur dhe jeta shumë herë më e thjeshtë. Eris, vazhdojmë. Ne do vazhdojmë tani. Do ka përdisin dardhë me salcën teriyaki. Do ta ka përdisin. Ja, pasëm i pun prap në sakë, më thënë. Do të shqyrojmë pullu me orizin e zi me salcën teriyaki dhe dardhën. Okej, super. Këto aromat ne na mëndin, janë të gjitha këto aromat të mira që bashkohen bashk dhe me zi po presë të ashem këtë pullën. Shumë e mirë, shumë e mirë. Tani, qëfar i bëndjë salca pullës? E ndjek të aromën ndryshe të nga cmonë. Unë ndjek të aromën ndryshe dhe kam bështypin që e jepe edhe salca, po edhe pulla ka bërë të vetën. Po edhe darta të bëjtë të vetën, tani janë shikoje. Qive si do karamitizohet. Ja.
Megjithatë, të dyja variantet janë interesante sot, edhe të recetës parë edhe të recetës sallatës. E veçanta në këtë sallatë është prania e kërpudhës së pagatuar në mënyrë kështu të gjallë, themi ne, por e marinuar vetëm me këto. Vaj ulliri, kri, piper. Shori, se darda ti ke prerë të më dha, pse? Apo kështu duhet që të duke darda? Darda kemi hedhë më shumë për t'i thyrë pak këtë shijen e salqës, se shumë e kripur. Dhe darda që e mirë sa është? Nuk shumë e krip. E këtë japi... Tani, kjo është procesi fundit që ne jemi duke bërë. Po. Bukur shumë. Për ta përsëritur dhe një recetën për gjithë ata që ndoshta na kanë kapur në mes të kësaj pjese, është shumë e thjeshtë. Mjafton keni një gjoks pule, e marinoni me kri piper, e kaloni pak në tigan dhe pastaj e vendosni në furrë. Procesi tjetër është i thjeshtë, duhet keni zjerë orizin e zi, ta keni para zjerë, ta keni gati. Do të bëni bashkimin edhe të salcës teriyaki bashkë me dardhë dhe në fund do t'i montoni gjithas së bashku dhe jaku deri një recetë shumë e veçantë që për ju dhe miqtë tuaj mund të jetë kështu, wow. Sa mirë e mësove kaq shpejt, më Flori, të gjithë proces. Por problemi është kur dal në nga studio më fshihet ky folderi i gatimit. Shpresoj që ju ta keni shënuar, më them shpeshherë, i rikthehemi dhe asaj strategjisë së vjetër e marrim dhe shkruajmë recetën me një stil olaf për ta mbajtur mend mirë, gjatë kohës që ne shpjegojmë dhe që ta keni më të thjeshtë momentin që vendosni ta realizoni në praktik. Tani jemi gati drejt fundit të procesit, ndërkohë ju vazhdoni dërgoni mesazhet tuaja. Sa dëm kanë fëmijët deri në moshën 6 vjeçare, për gjithë ata që dërgojnë mesazhe nga Shqipëria në numër 1, Flori nuk të lejohet. 5-6-6-6-6 dhe sigurisht të gjithë miqtan nga e gjithë Kosova mund të dërgojnë mesazhet e tyre në 55-0-99. Bukur, jemi pothuajse në fund të procesit të gatimit, na kanë mbetur vetëm 2 minuta të fundit për të bërë montimin e pjatës dhe për të falendëruar Erisin i cili sot është tërguar mjaft i zoti, fjalë pak edhe punë shumë. Ashtu. Kur do mblidhemi prapë? Do të lodhëm brenda, ka punuar deri vonë, prandaj. Eris. Shiko tani, është në mundësi si do ta vinte pulën. Shumë bukur, shumë bukur ke vendos. Sa bukur. Tani do duhet dhe Luka për ta hedhur këtë saltin këtu për ta bërë si edhe master chef ata bëra. I vendosim në dardë. Shumë recetë mirë. Pra dhe darda vendosë aty, se mendoja për një qast shërben vetëm thjesht për ta për të lëshuar shien në saj dhe pas e do ta ishtim, por jo. Për një qast mëndar zemra si sheti, ishte darda me salc të riagi të shuri. Je gati, Flori? Jam gati. Flori është gati. Jam më shumë se gati, me zi për presë të lanqojmë reklamat dhe të hamë. Ja. Bravo. Super duper. Të lumë shinduar. Të lumë shinduar dhe rrisë. Gati, ta vendosim. Ta vendos të teu, se Flori po e vori nuk tjetë ta provosh fare. Të lumë shinduar dhe falenderojmë shumë për pranin tënde në studio sot. Në dhurove dy receta cilat me të vërtet ishin shumë breslënse dhe jam i bindur që do t'ju kenë ndihmuar edhe juve që i keni ndjekur në përmjet ekran. Eris, falinderit edhe punë të mbarë. Falinderit ju. Kështu që ky ishte sugjerimi im për sot. Këto më saktë ishin sugjerimet për sot. Vazhdon dërgoni mesazhin, ndërkohë shkëputemi pak në publicitet dhe bëhemi gati të rikthehemi me një tjetër mikesh të veçantë.